Përshëndetje të ndëruar shikues, po takohemi në magazinën Info Plus, në të cilën ju sjellim informacionet kryesore të ditës, si dhe bisedën në studio dhe lidhje të drejtë për drejta. Mirë po, fillimisht ju sjellim informacionet kryesore. Kryeministri Albin Kurti ka adresuar kritika lidhur me rolin e emisarit special të Bashkimit Evropian në dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, për të cilin tha se po ja mban anën Serbisë. Madje, kryeministri theksoi se lidhur me punën e tij, Lajçak duhet t'ju jap llogari institucioneve të BE-s. Duke folur për takimin e fundit të 14 shtatorit, Kurti tha se në Bruxelles u ekspozua para një skenari të dizajnuar nga Lajçak, ku kishte koordinim mes ti dhe Vučićit. E kuptova pra që ai dokumenti Serbis, i cili që në titull tregon të synimin për ta shpërfillur marveshin bazike, së pari zbatimi i asociacionit, e pastaj diskutimi për planin e propozuar nga Bashkimi Evropian, në fakt ishte shëndruar në qëndrim të letësusit apo ndërmjetësit Lajçak. Si i tillë, Lajçaku dhe Vučići duket sikur të kenë qenë koordinuar me një qëllim të vetëm, të bëjnë të pamundur një skenar në të cilin marveshja zbatohet në plotni dhe të japin jetë një skenari alternativ ku vetëm gjysma e marveshjes zbatohet e gjysma tjetër ajo që përbën pjesën më civilizuese të marrëdhënieve të mira, fqinjësore, demokratike dhe evropiane, mos përfaqësimin e njëra tjetrës në marrëdhënie ndërkombëtare e të tjera të mos zbatohet asnjëherë. E dy partit opozitare PDK dhe AK kanë reaguar pas deklaratës se kryeministrit Albin Kurti, i cili sot tha se zgjedhjet e parakoshme, nuk i konvenojnë as qeverisë, as opozitës dhe se ai nuk është i interesuar ta zhduk opozitën. Shefi i grupit parlamentar të PDK Sabeler Tahiri dhe ai AK-s Besnik Tahiri, pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, kanë deklaruar se kryeministri Kurti ka pasur më shumë lef ndaj opozitës se sa ndaj presidentit serb. Ata po ashtu kanë theksuar se Kurti ka humbur fuqin elektorale, prandaj edhe po bën deklaratat e tila. Ka ku që partit opozitare PDK, LDK dhe AK kërkojnë që kryeministri Albin Kurti të jap dorëheqje dhe vendit të shkojnë në zgjedhje të parakoshme. Këto kërkesa të opozitës vinë pasi sipas tyre. Politik bërja e Kurtit veç sa po e thellon Kosovën me kriza, si brenda, ashtu edhe në rafshin ndërkombëtar. Megjithatë të hënën kryeministri pati një përgjigje ndaj kërkesave të opozitës lidhur me zgjedhjet e reja. Zgjedhjet e parakoshme në Kosovë nuk i konvenojnë as qeverisë, as opozitës. Opozitës nuk i konvenojnë zgjedhjet se i hub, e qeverisë nuk i konvenojnë zgjedhjet sepse zhduket opozita. Por kështu nuk mendojnë shefat e grupeve parlamentare të PDK-s dhe të AK-s. Ky është mandati i fundit i tina si kryeministër. Ai nuk do t'i ketë as numrat, as mundësinë që ta krijojë një qeveri të dytë. Dhe normalisht e kuptoj për perspektivës tina, ai mundohet çdo ditë më shumë që ta shtyjë, mundohet ta çojë deri në fund mandatin e tina, mirë po ju e shihni katrahurën në cilën është vendi. Se kush sa e ka fuqinë politike këto në populli jon. Le del nëse ti jamon në zgjedhje e e shet çka ndodh me to. Ai e din shumë mirë që e ka humbur fuqinë elektorale politike për këtë është duke u bë humorist. Këto komente ata i bën pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit ku vendos që të entën me 21 shtator të mbahen dy seanca. Do të fillohet një seancë veçantë sipas kërkesës 40 deputetëve për propozimin për anëtar të Komisionit Hetimor Parlamentar lidhur me procedurat për furnizimin dhe menaxhimin me rezervat shtetërore. Kërkesë kjo e bërë nga deputetët e opozitës. Pas këtyre diskutimeve, do të vazhdohet me hapjen e punimeve të seancës së pafilluar të datës 28 korrik, seanca e fundit e sesionit pranveror, e cila nuk pati filluar. E përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell në New York nesër do t'i mbledh liderët nga Ballkani Perëndimor për takimin tradicional të organizuar në margjinat e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Bashkë me presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel dhe me presidentin e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, shefi për politikë të jashtme do të marrin pjesë në sesionin e hapjes së debatit të përgjithshëm të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Kosovën në këtë takim do ta përfaqësoj presidentja e vendit Vjosa Osmani.
Ndërkohë, presidentja Vjosa Osmani po qëndron në New York ku në kuadër të sesionit të 78 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara mori pjesë në një ceremoni në të cilën u shënua 10 vjetori i grave lidera në politikë. Në një adresim para tyre Osmani foli për angazhimin dhe rolin e grave në epoka të ndryshme të historisë së zhvillimit të vendit. Ajo theksoi se Kosova në 15 vitet e pavarësisë shquhet për leadership të grave në politikë, teksa potencoi rëndësinë e bashkëpunimit dhe rjetizimit të vazhdueshëm me qëllim të fuqizimit të grave në jetën publike. Presidentja Osmani po ashtu tha se Kosova po dëshmohet si vend lider në udhëheqjen e agjendës për gratë, paqen dhe sigurinë. Të nderuar shikues, do e vazhdojmë këtë magazin me bisedën në studio, ku në fokus do të jetë takimi i fundit në Bruxelles dhe konferenca e sot me kryeministrit Kurtis, sa i përket takimit që u zhvillua në Bruxelles me 14 shtator. Në studio me ne është analisti Albinot Maloku. Zoti Maloku, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Po e nisim këtë bisedë me konferencën e sotme të kryeministrit Kurti, sa i përket takimit në Bruxelles, ku tha që ishte një skenari përgatitur dhe një koordinimi plot i Borrellit dhe Lajçakut me presidentin sërb, pasi që në tavolin ishte asociacioni. Faktikisht, si me thonë, përqasja në rrëth në gjarjes ose dhe konferences kryeministrit për gazetarë sot dhe të kshënda në dy shpjegime. E para është që si pas një rendi ligjor dhe kushtetues të vendit dhe obligimeve të cilat rrjedhin, kryeministri i vendit do duhet që të kishte këtë muhabet të zhvillonte në kuvendin e Republikës Kosovës, pra të raportante për ndodhjitrat dialogut dhe për faktin që kemi të bëjmë një proces dialogu që është politik dhe në këtë rrafsh konsideroj që do duhet të bënd të njëti këtë shpjegim para deputetve të kuvendit Republikës Kosovës për arsye se kështu e dërendi, dhe praktika, kjo nuk ka ndodhur ka kohë, pra zakonisht duhet të bëhet kjo para takimit dhe pas takimit, pra për të pas një informim sa më të mirë brenda sallës kuvendit që përpasoj do të informoshin edhe qytetarët gjithsesi. Tani, konferenca ishte një shpërthim, ndoshta jo diplomatik, gjithsesi prej kryeministri, ndoshta nuk do të duhej, po them, ndoshta, për faktin që pozicionet kanë peshën e vetë. Është mase vërtet që kishte një diagnosifikim i gjendjes, dhe në këtë rafsh është ekspert pa kontestushëm, që të bëjt diagnosifikimin rrethonash dhe situatash, por që a ka qenë dhe a indihmon procesit, ose dhe rrethonat të Kosovës, konzërej që jo, për pasoj ishte një, si me thonë, shpjegim, arsytim i gjithë shkoje që ka ndodhë, mirë po nuk as pas dhe një rezultat. Dhe Kosova është e interesuar, është e jetur për rezultate konkrete të cilat me cilat gjithësësi gjithë krenuhu edhe qeveria vendit. Është e vërtet, apo e dim të gjithë që Bashkimi Evropian konkretisht lecusi, kovët fundi ka ndryshu për qasin e vetë, jo kovët fundi, po ka bajagiku, që nuk është e balancuar, po këtë pe dim dhe jemi jashtë zakonisht informuar për këtë situatë. Mirë po, konsideroj që për kryeministit vend do duhet që të vinë të me rezultate të konkretizuara. Pra, nuk është që ndihmon shumë vajtimi për rrethonat, për sjelljet e tjerëve, sa do duhet kishte ai përqasjen e vet. U kundërshtua sërish që ka pasur një plan i cili është paraqitur nga BE-a, përderisa të tha se ka qenë vetëm dokumentit i cili në ka prezantuar pala kosovare në takim. Kun fakt po na qojnë këto kundërshtime, përshkak se kundërshtimet dhe reagimet kanë filluar qysh prej takimit atë natë dhe nuk kemi para gjë konkrete. Doli BE-a me raportin e saj, me pikat i cilat i paraqiti, në anën tjetër po vazhdojnë të kundërshtohen sërish nga pala kosovare. Tani, konferenca nuk ishte vetëm kundërshtim, sa ishte shpjegim, diagnostifikim situate, për cilën në kushtë normale dhe duhet të bënin njësë të procese politike. Më shumë, pra, ishte fjallor i njësëve të procese politike ku i bëjnë diagnostifikimi gjendjes. Dhe në këtë rafsh, konsideroj që kryeministri i vendit, për detyrë ka që situata më të paparamenduar që mund do dhe nëjtë këtë paramendimin dhe të këtë veprimin. Pra, përqasja që nuk e kam ditë, nuk e kam besu, kam mendu, nuk është që shpije në rezultatet konkretizuar. Tani, qarë përqasi ka pas Bashkimi Evropian në raport me palet, këtë nuk pe kontestën askush. Bile, jo vetëm në zonat të brendshëm, ose edhe
po dhe njësit e veprimeve politike edhe aktert politik po e shpjegojnë që në këtë dialog dërmjetësusi ka rëshit keq dhe se me këtë përqasje gjithsesi do të pësoj fiasko për faktin që ka një pal insistuese e cila paralizoi vendosje dhe kushtzime dhe një pal tjetër që është kryeneqe pa përqasje kreative dhe duke haruar në plotësi që është përfaqësues vendin në sens fundit por jo ekspert i diagnostifikimit procese politike ose ngjarje politike të cilat kanë ndodhur aty. Tani, Bashkimi Evropian ndjek agjendën e vet. Dhe në kuadër të kësaj agjende Republika e Kosovës duhet të ketë urtësinë që të përparoj. Gjithsesi, kjo nuk bëhet vetëm një drejtim, por qyse e gjithë vëmendja është e përqendruar te dialogu dhe pjesë ndihmuese të procesit Republika e Kosovës kundër qeveria saj nuk është duke i angazhu si duhet, mirëfili për të pas produktivitet edhe në raport me çështjen e dialogut që me Serbinë po ndodhet krejt ndryshe, një angazhim maksimal të gjithë sektorëve shtetënor gjithsesi për të ardhur në moment ku krijohen situata që Bashkimi Evropian, ndërmjetësuesit Borrell dhe Lajçak në procesin e dialogut po flasim, kanë si më thon vim deri te momenti ku themi se këta po tangojnë pra me Serbinë. Dhe unë konsideroj që kjo nuk është fuqi e tyre sa është mungesë e angazhimit mirëfill të Republikës Kosovës, qeverisë saj në raport me proceset të cilat ndërlidhen në fund edhe me çështjen e dialogut. Marr përbashkë po dialogohet një kohë të gjatë, po ashtu edhe zhvillimet e cilat i patëm në veri, dhe takimin i cili ndodhi pas një periudhe të gjatë, si pasojë e zhvillimeve që patëm sërish në veri, ku po na shpije kjo situatë dhe a mund të kemi ndërmjetësim në këtë proces nga Shtetet e Bashkuara? Apo kërkohet më një farë mënyrë që të jetë pal në këtë proces SBA-ja? Dialogu aktual është proces, i cili ka filluar 2011-ën. Me gjitha defektet që neve kemi pas në raport me dialogët që kanë ndodhur prej atyre deri tani, që thënë drejtën, tash pavarësisht çfarë po nuk kemi parë rezultate së fundmi për dy vite e gjys nuk ka pasur rezultate që arrit përkundër ishte e fundit marrveshja që u arrit në Hor, nuk patëm rezultate të tjera konkrete sa i përket dialogut. E cila nuk ishte as marrveshje, po ishte pajtim për faktin se pa në shkrim. Marrveshje pa në shkrim. Shif, në qoftë se qeveria e kaluar, nëse po flasim për këtë aspektin e diagnostifikimit të situatës ose të problemit, atëherë qeveria aktuale do duhej ose pritej, pra po përdorim këtë jargonin e një, thjesht të ekspertit, pritej që të vazhdonte me premtimin thelbësor, që Bashkimi Evropian ndërmjetësuesi të kuptonte që garnitura e re qeverisë në vend po kërkon rishikimin, në kuptimin e asoj. Neve kemi ditë që nuk mund ndodhë rishikimi i marrëveshjes të tilla, mirë po të bëhet evaluimi, vlerësimi i jetësimit të tyre deri tani. Dhe jemi futur në një situatë, me këtë të këfjallëshin kam mendu, kam kujtu që nuk kanë peshë në proceset dialogu. Të këtë të regojnë në nësën së funit pa njuhurin e ndërligushmëri se një dialogu të përcaktuar nga Kombet e Bashkuara, e cila është proces. Dhe për mbyllja asaj ndodhë atër kur vlerësohet nga instancat saktuara se ka ndodhë pajtimi përfundimtar mes palve në këtë rast Kosovës së Serbisë. A mund të ndodhë ky pajtim? Kjo vetë çështje tjetër, pra çështë kemi bënë proces dhe sot kemi një dialog ku është në situatën ngërçi. Duket ai momenti që ndoshta do të duhet të kemi edhe një pal tjetër ndërmjetësuese mes gjitha palve, pra dhe Bashkimi Evropian bëhet pal me Kosovën e Serbisë dhe këtu ta luajnë ndërmjetësin Shtetit Bashkuar të Amerikës. Të vjen një i tretë. Të vjen një i tretë, kjo është nonsens total. Sa i përket angazhimit Shtetit Bashkuar të Amerikës, dihet mirë filli, Shtetit Bashkuar të Amerikës kanë qenë të involvuara gjatë gjithë procesit. Në fakt janë edhe në të angazhuara. Kemi Gabriel Escobar i cili në vazhdimsi merret me çështjen e dialogut. Në komendimi edhe pritja që drejt për drejt kemi një ndërmjetës ku Shtetit Bashkuar të Amerikës do të luajë rolin e Bashkimit Evropian, do të kemi dy palë bisedime. Kjo nuk më mëmenje dhe nuk do ndodhë, s'po ku nuk ka rrethona dhe rrjedha që mund të binë dheri të këmë moment. Për faktin që atërë nuk të këshme me uquit palë ndërmjetësuse, njësër nga historie e afërsis, mes Kosovë dhe Shtetë Bashkuar të Amerikës dhe njajshme, dhe e kundërta. Por që Bashkimi Evropian është e kompromisi Kombet Bashkuara që e kanë dhonë, në kohën kur është nisë dialogu si proces që po zgjat me gjitha marrëveshjen 2013 si pikë referente, më pastaj marrëveshjen 2023 që konkretisht pajtimin për i cilës nuk është që po
si më thonë, po shëhajrë Kosovën këtë rafshin e zhvillimit vetë. Mirë, po nëse këthejmë në dialogu në të kaluarën, kemi pasur një ngërç në dialogu dhe në kohën sa ka qenë Mogherini, ndërmjetësuse në dialogu në dhe shefe politike se bëjash, e të jashtë me të bëjes. Apo përsëritën situatat e njëjta? Historia e dialogjeve din provoj këto situata. Gjithsesi, nuk është lartmeq të ndodhë kjo, mirë po unë shoh një rrugtim ndryshe nga rrethonat e caktuara për faktin që sot pola nuk është pola e Kosovës, nuk po, si më thon, për dallim për herë të kaluar që nuk e ka bëu akuzën e një anshmërisë BE-s, tani po ndodh krykput hapur akuzimi i një anshmërisë lehtësuesi në procesin e dialogut dhe kjo është ai po themi ashtu dallimi pavarësisht pse ndryshojnë për faktin që në kohën e ngërçeve tjera ka pas kushtzime si pasoj e shumë rrethonave të cilat kanë prodhuar efekte të caktuara ose nuk kanë prodhuar hiç. Marrim shën Çernisë çështjen e taksës së kohës që Republika e Kosovës pavarësisht pse ishte vendimi më i shkëlqyeshëm i mundshëm i kohës, nuk arriti të konvertojë që të fitojë nga ai, si më thon, ajo përçasje. Dërsa sot kanë një dallim ndryshe për faktin që palët mes kanë dallueshmëri, kemi Serbinë e cila vazhdon të kushtzojë dhe kemi Kosovën e cila vazhdon të shpjegojë për bëmat tjerve, për bëmat e ndërmjetësit dhe për kreativitetin e vetë, duke ndjekur vinë, po themi ashtu të letrave, duke harruar që përveç letrat në çështjen e dialogjeve, e së mos kur kemi të bëjmë me momente të ardhis kompromisit, ka dhe elemente tjera që janë shtytse të saj. Mirë po, këtu duhet të kujtuar edhe faktin, ka qenë vetë kryeministri Kurti, i cili pa thënë që duhet të dialogohet me BE-n, për shkak se Kosova është në Evropë dhe BE-a është dera vetme, ku Kosova duhet të troket për një të ardhme më të mirë. Pse po ndodhin këto përçarje tani? Është faktikisht pse po ndodh ky ndryshim. Pikrisht ndryshim. Mirë, për faktin që në kohën kur ishin tjerë aktor në skenën e dialogut, kritikoi maksimalisht instansat tjera dhe nuk vazhdohej kritika që ishte edhe garniturave tjera në raport me përfaqësuesin lartë të Bashkimit të Evropian Zotin Borrell edhe me ndërmjetësin Lajçak, pra ishin garniturat e tjera që kishin fillu këtë diagnostikimin edhe dhonjën e kritikës për një anshmërin, po jo garnitura aktuale. Dhe qudia është që ndodhi tani në qofë se garnitura aktuale i shifte Zotin Borrell dhe Zotin Lajçak si alternativa më e mirë, më e pranueshme që nuk ishte logjik për faktin që të dy të vinin nga vende që janë mohuese ekstreme të Republikës së Kosovës dhe shtetësisë së saj dhe nuk di, ndoshta do të duhej që ata dilshin mbi veten, mbi njerëzillëkun e tyre në raport me priordin e vendit edhe të politikave, sidomos kemi të bëjmë me njerëz që kanë qenë ministra të punëve të jashtme të vendeve gjetëse në kohën kur Kosova ka shpall pavarësinë para pas ose drejt përdorimit 17 shkurt të 2008-s. Dhe në këtë rafsh ka qenë e çuditshme, ajo përqasje, ai mendim që do të ketë, sot kemi ndryshim që ka eskaluë dhe ka dekaluë dhe kritikusit e garniturat më pashme që kishin në raport me Borrellin edhe Zotin Lajqa. Për nesër, ndërkat shefi BE-s ka paralajmruar një takim në kuadrë të marginave të OKB-s në New York me përfaqësuesit politik të vendeve të Ballkanit. Aty do të marrë pjesë presidentja Vjosa Osmani. A mundet ky takim të prodhoj diçka të re sa i përket ecjes tutje të dialogut? Zakonisht këto takime që janë bë... Dihet që janë takime të zakonshme dhe që janë takime informuese. Po marrë parasysh situatën në të cilën jemi. Nga praktika, që kanë qenë deri më tani edhe në situata më tensionuese nuk është që kanë dhënë efekt. Pra, kur është bën sesioni i mbledhjes së asamblesë përgjithshme të OKB-s, këto takime thelbësisht kanë qenë informuese të pozicioneve të caktuara dhe kjo ka ndodhur me përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian, që faktikisht për Bashkimin Evropian si politikë jashtme si që po merren maksimalisht kanë ngel vetëm Kosova dhe Serbia dhe Ballkani, mirëpo në Tiranë Bashkimi Evropian është si me thonë, në, jo me qaq ndikim ose me qaq angazhim, dhe për pasoj edhe kjo takim është vetëm informus, unë nuk shoh ndonjë situatë që mund të krijoj që të ndikoj në ndryshimin e gjendjes aktualisht, nuk jam optimist që do të ketë është thjesht formal takim që shpjegon situatat për vendet të caktuara që Ballkani në gjitha shtetet se cile i ka problemet më të rënda se tjetra.
Do doja të ndalë asha dhe të kështja e zgjedhjeve, patëm edhe përgjigjen e kryeministrit dhe po ashtu edhe reagimin e opozitës gjatë mbledhjes e kryesisë së kuvendit. Kryeministri tha që opozitës nuk i konvenon shkuarja në zgjedhje sepse sipas tij opozita do të humbë dhe nuk do një kuvend një pa opozitë, ndërka që opozita e tha të kundërtën që zoti Kurti ka humbur elektoratin dhe kjo është frika pse duhet shkohet në zgjedhje. Si po ishin kërkesat të opozitës që kryeministri Kurti të jap dorëheqje? Janë në përshkrimin e detyrës së sigurisht se është puna opozitës të kërkohet një gjë e tillë, mirë po gjithnjë duke u bazuar në rrethanat e cilat jemi. Tani janë të drejta, gjithsesi në kuptimin si kërkesa, prapë nisem prej asaj që është si klishe. So është në situatë pavarshme edhe opozita në këtë rast që të shkohet në zgjedhje. Tani në pozitë të favorshme unë nuk e shoh asnjërin pol, pra nuk është asaj momenti që opozita do të zhduket, kjo nuk do të zhduket, domethënë edhe opozita duhet me flajt rahat se nuk do të zhduket. Për arsye se pozicionet rrethonat tani vetëm çështje me cilën ka diskutim thelbësor me datë, me ditë, është çështja e dialogut në të tjerë sektor qeveria vendit nuk arrin të kap datën e ditën e ndryshimeve të radikale që kanë ndodhur në kuptimin e dështimeve. Po paralisoj edhe opozita nuk besoj që është në pozicionin e mirë për arsye se nuk është që ka arrit të kontribuoj, gjithsesi ka fillua të dalë nga i gjumi që e kishte rrokë mas zgjedhjeve në Kosovë, mas zgjedhjeve të fundit vendore në vend. Mirë po, tani shon një opozit që po provon maksimalisht bëj që të largohet nga ajo gjendje, por a sheh që është në pozicion për të hynë me një proces zgjedhor. As opozita nuk është aq premtuese që mund bëjë ndryshime të mëdha në procesin zgjedhor, në cili do të, nëse do të ndodhte tani. Ishte Abilard Tahiri, i cili tha që Kurti po ka më tepër mbledh me opozitën se sa me presidentin serb. Ishte kjo si pasojë e situatës apo si rrodhi kjo? Shif, prapë është në përshkrimin e detyrës të opozitarit, edhe pse në kushtet normale Republika e Kosovës vuan për një opozitë ju si ish opozita, por ju edhe si opozita aktuale, por një opozita cila është shumë e mirë fillë që i te i kalon këto të përdeshme, pamarsisht në ngucjeve që mund të ketë ose dhunimit politik që mund t'i bëj mazhoranca, dhe unë vetëm e shoh në tentimin për të dukë kreativ si që provoj kryeministri Kurti me këtë shprehjen dërzhduket, nuk dërzhduket, pra është vetëm këtë tentimin e për me u dukë më kreativ si opozitë. Më me sens ishte kjo e zotit Besnik Tahiri që ka filluar edhe të bëhet humor, luaj humoristin, por që asë vend jo, është më tragjike se sa kaq. Mirë po, vetëm është në rrafshin e lojrave politike të momentit për të treguar se ekzistojnë si të tillë. Mirë po, konsideroj prap as qeveria, konkretisht pushteti, konkretisht mazhoranca nuk është e gatshme për një proces zgjedhor për arsye se nuk është bë puna për me kone gatshme. Janë procese të cilat duhet përfundojnë faktikisht. Dialogu është rëndesa më e madhe të gjitha qeverive dhe kjo është ajo tema që i mbush, si më thon, bateriat me energji tek votuesi, mirë po konsideroj që me të vërtetë do duhej me dal pikë kësaj gjoje për arsye se janë shumë probleme të tjera me të cilat po përballet Kosova. Të përditshmërisë së qytetarëve, të përditshmërisë së saj në nivel ndërkombëtar. Keni parasysh se do kemi sesionin e asamblesë përgjithshme, zakonisht ky sesion për Kosovën është përdorur për krim kontaktesh, lobim maksimal, krim imazhi për vendin, sot por që për këto takimi është investuar shumë më përpara, sot nuk e kemi atë pozicion. Pra, janë në shumë sektor që po mos ishte çështja e dialogut, situata edhe politike edhe pozicione do të ishte shumë më ndryshe dhe do të ishte më kërkuese edhe për subjektet politike opozitare që të jenë më të azhuruara në raport me pozicionin, situatën dhe alternativat. Marë parasysh për çuarjet të cilat ekzistojnë mes pozitës dhe opozitës, sa është e mundur që për dialogun të jenë themi ashtu bashkarisht për çështje të rëndësishme. A duhet të gjendet një kompromis mes tyre apo jo, sepse po e shohim që dialogu po shkon në një nivel tjetër. Problemi historik që ka ndodhur me çështjen e dialogut dhe pushtetit të opozitës në Kosovë kanë qenë që nuk është që kanë traditë respektimit të pozicioneve të fuqisë edhe të mendimit se kemi të bëjmë me një pol tjetër.
Pra kjo tradit po vazhdon edhe sot. Në qoftë se përpara ka qenë që opozita, ish opozita, nuk është marrë në konsiderat dhe ish opozita, vetëm ka luajtur rolin e kritikut, ditë e pa ditë për gjendjen, për mundësit, për kapacitetet. Aktualisht edhe opozita tani nuk është që, si me thonë, po tregohet spaku korrekt me njohurinë që e kanë për çfarë do të dialog mes Kosovës së Serbisë dhe dialogu i Bruselit, ose dhe kompromisi si fenomen. Kjo është defekt shumë i madh i skenës politike në vend. Në kushte normale, të duhet që të kishte një kompromis të pakontestueshëm të vise palëve, e cila, kur them, të vise palëve aludoj të Kosovës në raport me Beogradin dhe dialogun si tillë. A ka ndodhur kjo? Jo, kryeministri Kurti provoi të mbledh disa prej kryetarëve së kishte tentative dhe presidenti janë në fakt kuptoi. Flasim për atë që është rolin kryesor në dialog, që ka kryeministri Kurti. Presidenti nuk e ka. Presidenti mund të nuk e ka çështjen e dialogut, mirë po për çështje të rëndësishme ftoi opozitën, e cila nuk u bë asnjëherë bashkë që të jetë në takime. Flasim për atë që e ka rolin kryesor. Po pastaj nuk ishte respektues. Si pushtet me 51% nuk ka qenë as pak respektuos ndaj opozitës, duke mos janë njoft në asnjë mënyrë jo meritat, po edhe kapacitetin e mundësisë qoftë destruktive që mund ta ketë procesin e dialogut. Dhe kjo kushton, dhe unë konsideroj që kjo përqasje ka qenë e gabuar, nuk do duhet ishte ashtu, do duhet që për çështjen e dialogut, për çështjen me Serbinë, të ishte një konsensus të pakontestuar. Mirë, për faktin se opozita ka qenë e përfshirë në dialog, në kohën sa kanë qenë në qeverisje dhe mundësit të diskutimit do të ishin në si do të jetë me të leta. Gjithsesi, për faktin që spokun dështë nuk do të ishin përsëri këto, nuk e kam ditë, kam besu ndryshë, ose në gjajshme, pra të kishe pas bëj me njerës që kanë përjetu në lëkur presionin dhe kam ditë momentet saktura të largohen presionin dhe të bëjnë hopa në shëqimtar, jo të mirë, mirë po me mendimi që do të bëhet një kompromis tjetër dhe një përparësi tjetër. Apo e dim, a jemi bon ekspert të gjithë në një formës e tjetër se dialogu dhe Serbia vazhdon me kryenëci të luftojë shtetësinë e Kosovës, këtë po e dim, edhe kjo do të ndodhë, nuk e dim çfarë pozicioni, parasysh se nuk ka ndodhë denacifikimi i mendimit politik serb, nuk ka ndodhë një Willy Brandt ta ketë Serbia dhe të prulet para BM-ve të rezhimeve të serbe në gjithë rajonin, vetëm Kosovë, kjo s'ka ndodhë, dhe përpasoj, kjo çështje do të jetë proces. Mirë po, në këtë proces konsideroj që do të duhet kishte një përqasje tjetër politike, mirë po, majoranca, shumica është e obliguar të respektoj pakicën maksimalisht, kur them pakicën, do të pakicën politike, për faktin që në qoftë se ata nuk duhet mund të jenë që i shërbejn, potencialisht do të jenë destruktiv në proces. Zoti Maloku, faleminderit për analizën dhe kohën tuaj. Faleminderit për juve, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit. Të nderuar shikues, vazhdojmë t'ju informacione tjera të ditës. Udhëheqësia e shoqatës thirrje të nënave në Sretë Kumnova ka dorëzuar kallëzim penal në Prokurorinë Speciale të Kosovës kundër Veljko Odolovićit, i cili gjatë kohës së luftës mbante pozitën e kryetarit të qarkut të Kosovës. Ajo përmes një postimi në Facebook ka shkruar se ai dyshohet se është i përfshirë dhe mban përgjegjësi komanduese për kryerjen e veprave penale të krimeve të luftës dhe kundër njerëzimit. Odolovićit, i cili aktualisht mban postin e kryetarit të Komisionit të Qeverisë së Serbisë për personat e zhdukur, sipas Kumnovës duhet të ia përgjigje për krimet e kryera nga forcat e Serbisë gjatë luftës në Kosovë. Ndrojmë temë, Lidhja Demokratike e Kosovës ka publikuar programin Rruga e Re, që i përmban 100 zotime. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku ka shkruar në Facebook se subjekti që ai drejton dëshiron të flasë për të ardhmen ku urrejtja e brendshme zëvendësohet me unitet nacional, ku akuzat sharje të ofendimet zëvendësohen me projekte të mëdha. Abdigjiku po ashtu ka theksuar se projektet janë të shpalosura në një program të detajuar, i cili do të prezantohet në konventën programore të LDK-s gjatë muajve tetor e nëntor. Ai tha se projektet përfshin buxhet prej 4.5 miliard euro në fund të mandatit të parë, dhe përfshin ndërtimin e një centrali me gaz, ndërtimin e një qendre të re spitalore në Prishtinë dhe ndërtimin e stadiumit kombëtar. E pjestare të policisë e Kosovës kanë marrë pjesë në konferencën ndërkombëtare të grave në polici që po mbahet në qytetin Auckland të Zelandës së Re.
po ashtu ato kanë parakaluar edhe në paradën e kombeve. E për këtë ngjarje ka reaguar ambasada e SBA-s në Kosovë, duke thënë se është frymëzuese të shohësh flamurin kosovar të mbajtur lart nga 13 oficere policie më të mirat e Kosovës në mesin e 75 vendeve. Ekipi ambasadës son është krenar të mbështes pjesëmarrjen e tyre, thuhet në postimin e ambasadës amerikane në Prishtinë. Në Prishtinë ka filluar qarkullimi autobusit të trafikut urban me ngjyroz. E gjithë kjo në kuadër të muajit të ndërgjithësimit për parandalimin e kancerit të gjirit. Për ato që bëjnë mamografi, do të udhëtojmë falas. Kjo kampanjë synon të nxjesë ndërgjithësimin për një çështje të rëndësishme shëndetësore, siç është kanceri i gjirit. Do të ndjekim tani një intervistë me drejtorin e shëndetësisë në Prishtinë, Izet Sadiku, të cilën e ka realizuar gazetarja Valjeta Shala. Shëndetje, faleminderit. Mirë, a na informat lutna për fushatën përgjithësi që ka nisë me disa aktivitete tashmë Komuna Prishtinës dhe mas saksisht edhe për autobusin gjyroz. Faleminderit shumë për gatishmërinë tuaj që mi përcjell aktivitetin e drejtorisë shëndetësisë. Ne si vjesë i drejtorisë shëndetësisë, përveç punëve që kemi paraparë me plan, kemi forcu programat parandaluse. Mjekësi është një thënie, më mirë është të parandalosh sa të mjekosh. Edhe një herë programi është edhe ky, Race for the Cure Prishtina 2023. Është projekti i cili bëhet bashkë me Renesancën, që është një organizatë e grave me kancer nga Prizreni, cilat e kanë drejtë me organizuar Kosovë. Këtë aktivitet, i cili në botë ka fillu të organizohet që nga viti 1983, dhe sot 120 shtetet botës matë kjo aktivitet, dhe përhet, do më dhe Prishtina do tjetë, po përse një mjërë masovik, edhe viti kaluar ka pas, por si vjetë do tjetë ma masovik. Për arsye se jemi kyç në drejtori e shëndetësisë besoj dhe aktivitetet që ne kemi bën me të gjitha federatat e sportit, me basketboll, futboll, volejboll, atletikën, pastaj me parashutistat, me motociklistat, me ciklistat, me kisha, xhamia, shkolla, gjitha eventet me kanë fituar të ofruan tash është për herë të parë një kogjamoti në aktivitete tilla dhe në punë tilla, por është hera e parë që kanë filluar të na angazhojnë, na thrasin telefon po duhet me Champions, që po të regon që veç e kemi arrit një qëllim, që me i vedisu dhe tjerë që me qenë pjesë e juna, dhe ne kemi jetë gjithë e milon hapsirë, dhe njëra prej aktivitetit shumë të mira, shumë të këndshme, përsoj që është edhe promovimi sot i autobusit Roz, që është për hetë parë në Prishtinë, përsoj edhe jo në Prishtinë, për Kosovë për hetë parë për ndodhë, dhe ne të duke falendru bashkëpunimit dhe përkrajës trafikut urban kryqëtetit, kemi vendosë gjatë 7 orit, ashtë prejtë sot deri me në fund të turit një autobus tjetë Rozë Gryqëtet, i cili ka me promovu këtë aktivitet dhe ka me promovu mamografin. Për asyë se sot fatë keqisht, kanceri gjirit vazhdo tjetë kanceri më i shpesht të njerëzit, të gratë po se po, dhe si pas statistikave, gjatë jetës zdo të ta grue ka mu prej nga kanceri gjirit, dhe këta jetë që ka bota sot e ka kunde kësaj problematike, është që me zbulu heret. Pra ndaj, për këtë arsyë, ne përbojmë apel, me ndërgjësu njerëzit që me bon mas moshës 20 vjeqare, si cilja grue duhet me bon mamografi. Dhe bërja heret, jo kur ka shenja. Shpesh kur ka shenja më tjetë vënd, për aty se bërja me kohë e mamografisë më tjetë shpëtimi jetë. Pra këtë autobus do të bën bartjen e të gjithë qytetarëve që duan të bëjnë mamografi? Jo, këtë vetëm e promovon aktivitetin. Vetëm e promovon aktivitetin. Në mëndërsa ne kemë 3 mamografi në Prishtinë, e kemë qendrën kërësorët mjekësit familjare, në qendrën mjekësore mjekësit familjare në Dardani dhe qendrën mjekësit familjare në Veternikë. Të mëndërës qytetarët nuk kanë rend me pritë, vetëm mujme... Pra shërbimim jepet falas. E kemi jekë dhe një, ka qenë një tarif me pagu 3 euro, edhe ato kryetari me propozim timin, kryetari Rama ka aprovu dhe për një të torë i vitë kaluar, mamografia më në kryqëtet, 3 mamografi të jemë falas. Ne kemi shprejka të shmëri që edhe komunave tjera që s'kanë mamografi, shumë komuna e Biliqit, gratë që vinë për komunës të Biliqit, lirish për iftoj me orë me mamografi, se mund të apojnë Prishtinë pa pagis. Dhe si janë statistikat e përmendet në nivel kryqëtetit? Keni statistikë ndështa sa raste ose sa gra janë të prejtë? Ja, ato janë qështë që i manë në nivelli që do manë institutit që në publik edhe institutit onkologjisë që për falendroj se institutit onkologjisë është pjesë e fushatës me neve bashkë, do manë dhe doktori Lirin posazërish do manë si drejtor të institutit që ka kontribu do manë shumë këtë qështje, këtë problematikë, por fajti ishtë, si pas informatat që kanë dhënë deklaratë të tyre që edhe vite kaluar Kosovë ka pas dikon 10-15% ma shumë rritit të rastin me kancer se sa që kemi një vit para prak. Me gjithë këto fushata, pritet të mbët edhe mini maratona, jini bëfatin? Po, qëllimi, përfundimi i Race for the Cure do tjetë me një maraton, do më që është me një të tur, për iftoj gjithë qytetarët
që të marë pjesë maraton dhe të e bleni majic, dhe më në rejtë fër dhe kjur, ju e ndihmoni shëqatën e Renesanca dhe gratë që janë me kancer dhe me dalë me vrapu, pra që do të tjetë një simbolik dhe unë besoj që do tjetë maratona me modhe në Kosovë, ku ka marë ma shumë të njerës dhe më në këtë maraton, se vetë qëllimi kësaj nuk është garë, po është garë dhe më për kush po ndihmon ma shumë këtë fushate, që është e shenjë, besoj dhe më që sot në qëse ne me gjithë këtë aktivitet, vetëm një gru e arim me zbru herët dhe me shpëtu jetën, ja kemi arrit misionit të. Pikërisht sa është rritë vetësimin këtë rast? Po, unë mendoj që këto fushate arritin vetësimin, unë po jepë një dhënë statistikë për vitin kaluar, shumëllë në vitin kaluar në dy mamografi kemi pasë kërë qitetë, si vjetë kemi pasë tretin, jenë realizu 1720 mamografi, që i bjen ka pasë dhe manë mesatarisht 141 mamografi. Në të tërë, që është mujë për vetësim për kancergjit, kanë qenë 400, që të regonë që vetësimi është shumë i rëndësishëm, se njerëzit të pa zëdit diçka informata për këtë çështje, realisht domon ata vendosin se duhet të shkojmë në mamografi. Faleminderit shumë. Kemi raste sa më pas. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Do të vazhdojmë t'ju sjellim informacione nga sporti, ku Ministria e Kulturës dhe Sportit dhe Komiteti Olimpik i Kosovës në orën 18:10 prezantojnë procesin përgatitor të deritanishëm dhe hapat e mëtejnë për organizimin e lojrave mesdhetare Prishtina 2030. Për të kuptuar më shumë informacione nga kjo ngjarje, do të lidhemi drejt për drejt me kolegën nga redaksia e sportit, Alba Merovci. Përshëndetje, Alba. Përshëndetje, Meneta, për ju në studio dhe për gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Si që thatë dhe ju, ne ndodhemi në qendrën për praktikë narrative në kryeqytet, ku na ndajnë edhe pak minuta deri në nisjen e ceremonisë së prezantimit zyrtar të lojrave mesdhetare 2030. Padyshim 8 shtatori i këtij viti do të mbetet në histori të sportit kosovar dhe gjithë vendit tonë me marrjen e lajmit që shteti ynë Kosova do të jetë një koqire e lojrave mesdhetare 2030. Ngjarje më historike që ka ndodhur ndonjëherë në vendin tonë. Dhe pikërisht sot, Ministria për Kulturën dhe Sport së bashku me Komitetin Olimpik të Kosovës do ta bëjnë edhe prezantimin zyrtar të drejtanishëm dhe hapave të mëtejme që i kanë marrë për organizimin e këtyre lojrave. Po ashtu do të nënshkruhet edhe memorandumi i bashkëpunimit ndërmjet MKRS-s dhe KUK-ut për procedim të mjeteve për mbulimin e pagesës për këto lojra. Dihet që Kosova vend ynë nuk e ka infrastrukturën e nevojshme për organizimin e këtyre lojrave, andaj është folur që do të ndahet një buxhet prej mbi 250 milion euro nga buxheti i shtetit për të investuar në infrastrukturën në vendin tonë, që patyshim që do të mundsoj organizimin e këtyre lojrave, po ashtu edhe do të hynë në punë gjithë sportistëve tanë në të ardhmen e largët. Andaj patyshim që gjithë mezi po e presim vitin 2030 për të përjetuar nga afër këto lojra. Në ceremoninë që starton nga ora 18:00, presim padyshim që të pranishëm të jenë figura të ndryshme si nga sporti, po ashtu edhe nga vendi, derisa në bazë të agjendës së dërguar, në fjalim do të mbajë zotri Hajrulla Çeku, ministri për Kulturën dhe Sport, prezidenti i Komitetit Olimpik të Kosovës, zotri Ismet Krasniqi, më pas zëvendës ministria e Ministrisë për Punë të Jashtme dhe Diasporë, zonja Liza Gashi, si dhe këtë event me prezidentin saj do ta madhështoj edhe kampionja olimpike, medalistja jon e arta jon Majlinda Kelmendi, e cila do të mbajë një fjalë rasti derisa prezantimin zyrtar të këtyre lojrave, ashtu siç ndodhi edhe në Heraklion të Greqisë më 8 shtator, do ta bëj sekretari i Komitetit Olimpik të Kosovës zotri Besim Aliti. Ne bashkë me ekipin e RTK-s ndodhim këtu dhe këtë ngjarje do të gjithë shikuesit do ta kenë mundësinë ta përcjellin drejt për drejt në RTK-3. Derisa një kronik më të zgjeruar pa dyshim që do ta kenë mundësi të ndjekin edhe në edicionet e lojmeve, po ashtu edhe në edicionin Sport Plus që starton nga ora 20. Kaq tani për tani, kemi disa figura që veç kanë arritur këto për t'i kryer ato punët finale deri në nisje të ceremonisë, andaj ne këto dhe po presim. Meneta, kaloj linjen për ty në studio. Alba, faleminderit për këto informacione, sigurisht që në orën 18:10, ashtu si sta edhe Alba, këtë ngjarje do të mund të ndiqni drejt për drejt në kanalin e 3 të RTK-s, ndërsa një kronik të zgjeruar do të mund të ndiqni në informacionet në Sport Plus, ku edhe sjellim informacionet kryesore nga sporti.
Do të vazhdojmë me blokun e lajmeve nga arena ndërkombëtare, zhytësit nga vendet ndryshme që po kryen operacione për gjetjen e trupave pas përmbytjeve në Libi, janë tronditur me ato që kanë zbuluar. Kronika në vazhdim sjell më shumë detaje, ndërka që blokun po ashtu mund ta ndiqni në vazhdim me informacionet e tjera nga arena ndërkombëtare. Këtu ne përfundojmë këtë edicion të magazinës Info Plus, për të takuar sërish nesër në orën 17. Një numër i madh zhytësish nga ekipet e huaja të shpëtimit të cilët po kryejnë operacione për të rikuperuar trupat pas përmbytjeve në Libi, zbulua një tragjedi të tmerrshme në portin e qytetit libian Derna. Zhytësit konfirmuan se një numër i madh trupash kanë mbetur të ngecur në portin e Dernës në 12 metra thellësi, madje disa brenda makinave të tyre. Situata e tmerrshme e trupave tregon se shoferët nuk kishin pasur kohë as të linin makinat e tyre për shkak të shpejtësisë së ujit. Shirat e dindura të shkaktuara nga stuhia mesdhetare Daniel shkaktuan përmbytje të shpejta vdekjeprurse në Libin lindore fundjavën e kaluar. Përmbytjet preshën dy diga duke dërguar ujit në disa metra lartësi në përqendrën e Dernës, i cili shkatroi lagje të tëra duke hedhur edhe njerëzit në det. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë po mban seanca dëgjimore publike mbi akuzat e ngritura nga Federata Ruse në çështjen lidhur me pretendimet për gjenocid sipas konventës për parandalimin dhe ndëshkimin e krimit të gjenocidit. Ukraina paraqiti një padiku ndër Rusisë në GND me 26 shkurt 2022, dy ditë pasi Rusia nisi pushtimin e saj në Ukrainë. Rasti është për ditët e para të luftës, ku Rusia ngriti akuza për gjenocid në rajonet lindore të Ukrainës për të justifikuar atë që Rusia e quajti një operacion special ushtarak. Ndërsa Kievi po akuzon Moskën për pretendime të rreme për akte gjenocidi, duke shkelur kështu konventën. Moska thot se Ukraina po e përdore rastin si një mënyrë anashkalimi për të arsyetuar ligjshmërinë e veprimeve të saj ushtarake. Në seanca dëgjimore që nisën të hënën, palët filluan të paraqesin argumente mbi përgjegjësinë e gjykatës së UKB-s. Federata Ruse filloi të hënën dërsa të martën do të pasohet nga Ukraina, kurse të mërkurën 32 shtete ndërhyrse, mes tyre kryesisht shtete antare të BE-s, përfshirë Kanadan, Australinë dhe Britaninë e Madhe, do të paraqesin opinionet e tyre për rastin. Ishulli i vogël sicilian Lampedusa mirëpriti sot edhe 200 emigrantë të tjerë nga 8000 sosh në vetëm 4 ditët e fundit. Një ditë më herët, kryeministra italiane Giorgia Meloni së bashku me presidentin e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen vizituan ishullin i cili është shëndruar në destinacionin kryesor të emigrantëve kohëve të fundit. Meloni tha se Italia po vihet nën presion të paqëndrueshëm dhe e njëjta ka kërkuar ndihmë nga BE. E von der Leyen pranoi se kjo është një çështje e një sfidë evropiane, e cila kërkon po ashtu një përgjigje evropiane. Ajo u zotua se do të rrisë mbështetjen për transferimin e emigranteve nga Lampedusa, si dhe do të shtoj përpjekjet kundër kontrabandistëve të njerëzve që mundsonin udhëtime të rrezikshme dhe të paligjshme. Dërsa kryeministria italiane tha se kjo situatë po prek vendet kufitare. Mirë po e njëjta së shpejti mund të përfshi të gjitha shtetet e BE-s. Ende nuk është e qartë se si ka përfunduar ky dron në bregun bulgar, nëse ka rënë nga ajri apo është sjellur nga rryma. Gjithashtu nuk ka informacione për pronësinë e dronit. Kryetari i komunës së Shablës, Marian Zhechev, ka sqaruar se pritet ardhja e ekipit nga Ministria e Mbrojtjes, ndërsa sipas tij, nga aq sa ka parë, duket të jetë një dron që përdoret në luftën në Ukrainë. Ndërsa Ministri i Mbrojtjes së Bullgarisë, Todor Tagarev, ka thënë se e dinë se Rusia po bombardon portet ukrainase, të cilat janë vetëm disa qindra metra larg territorit të Rumanisë. Sipas tij, ka pasur raste kur dronët dhe municionet tjera kanë rënë në territorin rumun. Ai ka shtuar se kjo luftë nuk do të anashkaloj as Bullgarinë. Një ekip i specializuar i forcave detare do të kryej asgjësim e objektit të gjetur, njofton Ministria e Mbrojtjes.